situatën politike në vend, duke bërë edhe një analizë, pra një rezume të asaj që ka ndodhur gjatë një viti. Do të lidhemi në këto momente me gazetaren Fiorella Beleshi, që ka ndjekur nga afër vendimet e qeverisë pas mbledhjes së sotme, aty ndodhet pra pikërisht pranë kryeministrisë gazetaria 2CNN. Të përshëndes, Fiorella, mbledhja e qeverisë përfundoi, cilat ishin vendimet më kryesore që u morën në këtë mbledhje të fundit? Përshëndetje Ani, duhet të themi që kjo është mbledhja e fundit e qeverisë të paktën për këtë vit, pasi data shënon vetëm një data 27 nëntor, çka nuk do të ketë, më falni se 70 orë, çka nuk do të ketë më mbledhje të Këshillit të Ministrave për të vijuar me vitin e ardhshëm. Ndërkohë, për sa i përket të gjitha vendimeve të paktën të bërë publike nga ministra që dolën përpara gazetarëve, kishin të bënin vendime për emergjenca civile apo vendime për buzim. Ndërkohë, duhet të themi që dalja të paktën pas mbledhjes së qeverisë u fokusua pikërisht në një takim që po zhvillohet në kryeministri mes zotit Rama, guvernatorit të Bankës së Shqipërisë Gent Seiko dhe nën drejtorit të Shish Olian Kanushi, të cilët kanë ardhur në këtë takim në kryeministri. Ende nuk dihet se cila do të jetë tema e bisedës, por kujtojmë që ky takim vjen pikërisht pas sulmeve kibernetike që edhe vetë Niko Peleshi, ministri i Mbrojtjes, e pranoi që jo vetëm institucionet shtetërore, por janë sulmuar dhe institucionet private, duke pas parasysh kështu edhe bankat. Ndoshta nuk do të ketë ndonjë informacion për sa i përket pikërisht këtij takimi, pasi gjithmonë takimet në nivele të tillë mbahen të fsheta për shkak edhe të sigurisë kombëtare, por ajo se çfarë të gjithë ministrat e pranojnë në veçantë ministri i Mbrojtjes kishte të bënte pikërisht me sulmet kibernetike dhe tashmë qeveria në bashkëpunim me partnerët po negocion dhe po bën një plan se si të rikthej, të paktën të rikthej sigurinë në institucionet shtetërore dhe në ato private që të mos ketë më ngjarje siç ka ndodhur edhe muajt e fundit, ku kanë dalë të gjitha të dhënat pothuajse të qytetarëve shqiptar, jo vetëm ato të institucioneve shtetërore, por edhe ato private që kanë të bëjnë pikërisht me bankat. Një tjetër çështje që ka të bëjë me qeverinë dhe me ndodhjet e fundit ka për flotën e dronëve tashmë të siguruar nga Turqia. Zoti Peleshi nuk ka bërë publike shumën të cilën ka shpenzuar qeveria shqiptare pikërisht për sa i përket çmimeve që ka blerë tre dronëve, sa para ka harxhuar Shqipëria për të blerë tre dronët Bayraktar. Zoti Peleshi deklaroi se nuk mund të japim, të paktën nuk mund ta bëjmë publike edhe çmimin për shkak se kjo është pjesë e kontratës së fshehtë, pjesë një kontrate ushtarake. Kanë qenë këto vendime dhe këto të gjitha çështjet që kanë diskutuar pak me ministrat, ndërkohë duhet të themi që të gjitha vendimet e qeverisë bëhen publike vetëm pak më vonë rreth mesdites për të parë se nëse do të kemi ndryshime të tjera jo vetëm në institucionet shtetërore, por edhe vendime të cilat mund të kenë ndikim në jetën e qytetarëve. Ishim me gazetarin e 2CNN Fiorella Beleshi, e cila ne informoi vendimet në mbledhjen e fundit të qeverisë shqiptare për këtë vit.